Jemi kthyer pas publicitetit, do të vazhdojmë të flasim në Max Euro 2024 për skuadrat që janë kualifikuar në çerek finale dhe sigurisht do ta nisim me skuadrën e Zvicrës, e cila ka bërë një paraqitje vërtet mjaft të mirë, ndoshta pak kush ka besuar që Murat Yakin, një emër i madh në futbollin e luajtur të përfaqësuese zvicerane, do të bënte mirë, po kaq mirë edhe si trajner i kësaj skuadre, e cila në themelet e saj ka futbollistë të cilët realisht na bëjnë të ndihemi krenar, duke patur parasysh që po flasim për Granit Xhakën, kapitenin e kësaj skuadre përfaqësuese, i cili vjen pas një sezoni vërtet mjaft të mirë në klubin e tij tek Bayer Leverkusen, u kthye në Bundesligë pas 7 viteve tek skuadra e Arsenalit dhe ishte në gjendje të fitonte titullin e parë kampion në karrierën e tij jashtë futbollit zviceran. Zhvilloi një sezon që përfundoi me 2 trofe, kupën dhe kampionatin në Gjermani dhe për pak, nëse mund ta përdorim këtë fjalë në jargon, mund të kishte fituar edhe trofeun e tretë në finalen përballë Atalantës në Europa League. Megjithatë, atë çka nuk e bëri Granit Xhaka në Europa League me skuadrën e Atalantës në finalen e Irlandës në Dublin, po provon të shkojë sa më larg në finalet e kampionatit evropian. Dhe pasi kanë eliminuar kampionët në fuqi, do të provojnë të bëjnë të njëjtën gjë edhe me skuadrën e Anglisë. Është kjo skuadër një kërcënim për ato që ka përpara? Fati i Xhakës e kompani është që kanë anglinë përpara. Një ekip pa ekuilibra, një ekip me një trajner për mendimin tim ka frikë të bëjë zëvendësime të marri përsipër. Dhe besoj që Zvicra do e kaloj me sukses. Jo thjesht, por do e kaloj Anglinë. Shkojmë tek Enrico, sepse do të shohim edhe sliderat e radhës sa i përket analizës që kemi përgatitur për skuadrën përfaqësuese të Zvicrës. Po Enrico. I kanë shumë vite tashmë që me atë shprehjen që tashmë na është bërë him, it's coming home, it's coming home. Kështu që do të duhet përballet me një tjetër kampion në formë shakaje, në fakt sepse Anglia është ndoshta një ndër kundërshtarët më të fortë që ka një potencial shumë të lartë edhe pse nuk e ka treguar veten. Këtu qëndrojmë tek Zvicra, qëndrojmë tek dy grafika, detaje vërtet interesante sa i përket kampionatit evropian, këtu keni një hartë mund të themi sa i përket goditjeve të ekzekutuara, por dhe golave të realizuar, ka një mund të themi dy prej pikave të kuqe këtu të cilat tregojnë edhe tendativat dhe golat e shënuar mund të themi nga jashtë zonës, 7 gola të regjistruar në total, 39 goditje, madje kujtojmë një gol shumë të bukur që erdhi nga një pozicion diagonal nga e majta siç ishte ai shënuar nga Vargas në ndeshjen ndaj Italisë, goli i dytë. Këto janë në 4 ndeshje, pra ka arritur të provojë plot 39 herë portën kundështare, një mesatare gati 10 le të themi goditje për ndeshje që janë shumë për një skuadër si Zvicra, por që ka arritur të bëjë mjaft mirë dhe atë rotacionin sa i përket lojtarëve, duke larguar një pjesë të madhe, kujtojmë që nga emra si Mehmedi apo lojtarë të tjerë, Hari Seferovic që me radhë për të ardhur tek lojtarët aktual. Këtu kemi le të themi formacionet apo mënyrën se si skuadra është e vendosur. 26.6% mund të themi të kohës në një 5-1-2-2, po ta shikojmë në fakt me tre në qendrën mbrojtjes dhe le të themi krahate kthyer, jemi me një mesfushor përpara që me gjasa mund të jetë Granit Xhaka, mund të jetë një lojtar tjetër dhe skema me 2-2 në anën tjetër një 5-4-1 në 21.5% të kohës është sërish skuadra e Zvicrës, pra janë këto dy fytyra nëse mund të themi kështu të treguara nga ky ekip që bëhet gati për pas nesë që përballet me skuadrën e Anglisë. Faleminderit Enrico. Janë dy vendosjet përfaqësuese së Zvicrës. Qëndrojmë në krahun e fotos andaj. 26.6% të kohës luan 5-1-2-2. Është pozicionimi pa top, që do të thosh në fazën defensive, është most out of possession shapes. Luan 5-3-2, le e mbolon dhe ndojen, i le përpara për të bezisur mbrojtjen për një kundrasulm sepse janë dy lojtarë të shpejtë dhe 5-4-1 kur ekipi kundërshtar ka më shumë presion me më shumë lojtar, e kthen dhe ndojen
në qendër të majtë ose qendër të gjatë, por në qendër të majtë më shumë se Vargas është qendër e gjatë dhe le vetëm Embolon që është prapë i shpejtë dhe i fortë në luftën me ajër, në ajër. Ndërkohë që ka shënuar vetëm 2 gola jashtë zonës, një nga cilët e ka realizuar me Shaqiri në fazën e grupeve, 5 gola të tjerë i ka realizuar në 16 metrat e fundit, 4 nga të cilët janë rreth rrotullës zonës ose pikës së 11 metrave, një në zonën e vogël të Repsis. Dy janë të Italisë. Dy janë bërë Italisë dhe ai dyti ishte gol art manual, manual për të futbolli art. Ai ishte gol art. Por që vazhdim Italin, Italia e bëri të lehtë ato gola, si të parin pa markim, Italia pa markim, lojtar që nuk markonin një kundër një. Remo Freuler futesh në zonë, kontrollon topin, e ul, ka kohë ta godas. Bën gjithçka do. Po, te goli i parë besoj se vjen nga gabimi i Fagjolit, duke qenë se ishte lojtari i Fagjolit, fut vjen nga mbrapa shpine, Fagjoli e shef dhe nuk reagon. Fagjoli as nuk e dinte ku ishte akoma. E kuptoi ku ishte, masi mori topin nga rrjeta e çoi në mes të fushës. Mirë, do të shkojmë përsëri tek Enrico për të parë se si bën gjërat Xhaka, çfarë bën Xhaka më mirë. Një ndër lojtarët e rilindur, ju e that sakt pas largimit nga Arsenali që kaloi një periudhë mund të themi ngritje goxha në karrierën e Xhakës, duke kaluar tek Leverkusen aty ku arriti të fitojë trofe këtu në pjesën e majt të në grafikën majtas kemi pasat e tij 98 pasa në përballje ndaj Italisë, ose Xhaka është në nivel shumë të lartë ermal ose pastaj Italia ishte ajo që ne pam jo në identitetin e saj. 98 pasime, 94 prej tyre ishin të sakta dhe 4 pasime jo të sakta, shkalla është diku tek 95 apo 96% e saktësisë nga ana e tij. Këtu kemi edhe le të themi një urlidhje mes reparteve, nëse mund të themi kështu, duke kaluar në mes reparteve të kundërshtarit. Mbetet që Marseli ta konfirmoi këtë gjë, 33 pasime ose mund të themi në 33 momente që ka arritur të nxjerr topin në ato korridore, nëse mund të them kështu, të lëna bosh nga ana e kundërshtarëve. Është edhe një herë pra paraqitja Granit Xhakës, duket pra se kemi një lojë më tepër mendoj të hapur në krahun e majt, po çka është në krahun e djathtë vetëm një pasim i ardhur në krahun e djathtë për të zhvendosur në gjysmë fushën kundërshtare. Mbetet për të parë mbas për të bërë një krahasim dhe me Toni Kroos, mbas se jo për nga niveli, po për të parë edhe paraqitjet mes dy futbollistëve. Po, analizojmë një herë Granit Xhakën. Si mund ta shpjegojmë ose çfarë duhet të ketë? Çfarë duhet bëjë një lojtar që të ketë një fizionomi apo një vizion të tillë si Granit Xhaka, i cili ka gabuar vetëm 4 pasime, të cilat janë me ngjyrën gri, këtu në krahun e majt, këtu janë 2 në qendër, edhe të katërt janë pastaj nuk 1 2 3, duhet të jetë diku dhe i katërt. Një tjetër ngjyrë gri, të cilën unë nuk kam në gjendje. Pasimet që ka bër gabim kanë qenë njëri e ka marrë topin nga mbrojtja. Po, kanë qenë korridore, nuk kanë qenë faj Xhakës, kanë qenë ekipi i mbyllur dhe është munduar që të nxjerrë ekipin shpejt. Po, dhe nuk e kanë parë ndeshjen, po thuaj ka 96% është me analizë, po ne do thonim 100% i sakt, duke parë nga televizori. Ky ka arritur një pjekuri ose ka arritur moshën që ky është maksimumi. Ky është maksimumi dhe unë po i shërbej ekipit, si Leverkusen edhe Arsenalit, kur ishte Arsenali, por për arsye personale ai di që u largua, si Leverkusen si kombëtares me ekipin që ka në përbërje të gjithë djem punëtor, të përulur dhe të aftë në atë që din të bëjnë. Janë besim plot që ne kemi ekip të fortë dhe do shkojmë diku. Në foton e dytë pasaj është thyrja e linjave të kundërshtarit. Kaq mirë shikon ky lojtar. Ky ka një kaq shahist i mirë, është ky që është, po themi, një apo dy kohë përpara kundërshtarit. Ka eksperiencën mbi supe, talentin dhe horizontin në fushë. Ka një horizont, ai e kontrollon fushën 360 gradë. Shumë vërtet. Nuk ka ato janë statistikat të vërteta. Kjo është shumë vërtet. Ja ku është. Tani po flasim për Xhakën, por çojmë se çfarë bën Toni Kroos. Po Enrico, për ta mbyllur edhe për sot në Max Euro 2024. Diferencat mund t'i vendos njëu mes futbollistëve, nuk dua të ndërhyj këtë pjesë. Toni Kroos tashmë
dihet se kush është, po të shikosh ka më tepër ngjyra rozë në të pamje dhe ngjyrat e kuqe, duket në fakt një Toni Kroos në të gjithë repartin, madje po të shikosh edhe mënyra ose qoftë në topat e kthyer apo edhe në ata të zhvendosur skuadrën përpara, 92 pasa, 4 të gabuara në përballjen me Danimarkën. Marshi i gabimit shkon nga 2 nëse zgaboj, 100 ose më saktë 1 në ndeshjen e parë, ka shkuar në 2, 3 dhe në 4 pasa të gabuara dhe ky ndoshta është lajm, ky është vërtet një shqetësim, por 88 të sakta në përballjen me Danimarkën, një ndeshje që në fakt ishte e vështirë. Ktu pastaj është ajo line breaking ose siç ju e that, në fakt gjithë ata topat e depërtuar mes linjave të kundërshtarit, 125 katër fish nëse zgaboj, ishte diçka më tepër se Granit Xhaka, kështu që nuk kam nuk mund t'i vendosim not, por besoj se Toni Kroos vërtet mund të themi Ermal, ky rikthim tek Gjermania i ka vlerësuar shumë panzerave, se e ka vlerësuar Toni Kroos, pastaj kjo mbetet për t'u parë. Faleminderit Enrico, do të takohemi bashkë për sëri nesër. Ndërkohë që me sa duket Marcel, këta mjeshtrat e mesit të fushës, ku unë e fus Xhakën pa më të vogli ndyshim, ku shkojnë të 4 gabime, aty pasaj ndalojnë dhe nuk gabojnë më. Pasaj kanë vetëm pasat sak, pasat sak, pasat sak. E shof Toni Kroosin në këtë mosh dhe më kujtohet që kur ishte te Bayerni, u cilësua si një lojtar më të sakt, por për arsye personale u largua nga Bayerni dhe nuk i dhan 10 milionë euro në sezon. Dhe Bayerni u pendua. Nuk i dhan 10. U pendua pasi i tha që ti nuk je superstar ose yll futbolli. Po. Ndërkohë pasaj ai ja tregoi vetë se çfarë ishte një ndër. Ja ku është me absolutisht. Me këtë që ka bërë. Ndërkohë që ka një numër shumë herë më të lartë të pasimeve që kanë thyer linjën e kundërshtarit. Kjo varet pra për ta krahasuar me Xhakën tek cilësitë e lojtarit, apo ka të bëj pasaj edhe rrjeshimin e skuadrës, taktika e përzgjedhur nga trajneri. Janë të dy mbështesor, por që fusha nga ana jon, si analist, ndahet në tre linja. Ky luan në limitet e linjës së dytë. Xhaka luan më poshtë. Është më shumë pra është më mbrapa. Ky luan më i avancuar, Kroos luan më i avancuar. Xhaka ka më përpara komplet horizontin e fushës. Ky luan dhe me shpinë nga porta. Po sepse po ta shohim po kthyer edhe topa shpesh. Po. Pra janë të gjitha këto shigjetat që ka ardhur. Po zbret deri poshtë me lojtar, krijon hapësira për sulmuesit ose për mesëshorët e krahut, krijon korridore. Viniciusin paga shumë. Krijon hapësira për Viniciusin, sepse atje e kemi parë më shumë. Që bën gola Viniciusin. Ose për Muzialën. Nga dalin golat, ja, nga vin golat. Një lojtar i cili realisht do të zhvilloj, po themi në rastin më të mirë edhe 3 ndeshje, në rastin më të keq do të zhvilloj vetëm një ndeshje, por që besoj do të jetë një minus i madh kur vjen puna tek këta emra, si për Xhakën, si për Kroos, për Ronaldo, po absolutisht, që skuadrat e tyre do duan shumë kohë të ndërtojnë një lojtar tjetër për të ardhur në këto nivele. Për Xhakën dhe Ronaldon nuk kemi info sepse kanë qenë kombëtare. Kurse për Toni Kroosin e pam në 2021-shën ku largua, çfarë ndodhi ke Gjermania? Jo se ishte lojtari kyç, por mes fusha u shpërbë ose nuk po kishte lojtar që të merrte përsipër Gjermaninë. Erdhi superstari që nuk e quajti Bayern, që nuk e donte Bayern Munich. Po, është vërtet. Dhe kjo është një histori dhe e mori Gjermaninë, po e dërgon aty ku duhet. Një mëkat që mëkat. Po themi më shumë keqardhje që Gjermania do të luajë me Spanjën apo. Kushdo që të eliminohet. Po, që në fillim të emisionit e tham që ato të katër ekipe gjuna duhet ishin paktën nga kaotitë. Të shpërndara. Po, ose të ishin të shpërndara me po ti të katra nga në një çerk finale se cila. Po, do të keq fare për Holandën dhe Anglinë me ato ekipe që me ato që kanë treguar si Italia që sa erdhi keq fare. Absolutisht. Por që të na vi keq, Gjermania ose Spanjë është për të ardhur keq. Që nuk do të jenë, pra një nuk do të largohet nëse. Që nuk do të jenë. Të falenderoj që ishe në Max Euro 2024. Faleminderit për ftesën. Ishim me Marcel Fezulajn, një ndër analistët më të rinj në futbollin e vendit tonë, me të cilin do të jemi edhe në javën e ardhshme pas takimeve gjysëm finale, kur do të bëjmë një analizë më të zgjeruar për dy skuadrat finaliste. Do të takohemi sërish nesër në orën 19:00 në përfundim të pjesës së parë.